Hec ta shuj. Shuj. Hec. Shuj ta. Urdhno, urdhno. Shuj tash ti. Urdhno. Veç pak zotni, më falni. Cili pi shtyne të ka rreh? Kallzoj policit, cili pi shtyne të ka rreh? Naim? Pse bre burrë, qysh bre kangëtar i thun vetit me dalë me rreh çikën te shkolla aty? Jo more unë, jo, kush, kush e ka rreh këtë? Po kjo tha mësuese tha, është tani mësues pak i shkurt tha flokët e rame, shto tha kangëtar është, qysh bën Naim? Kangëtar edhe flokët e rame, po veç mësusja. Po, ja, ja, mësues, a ka rreh qiky, më i kallzo mu një herë. Jo, qiky. A, a, Profesor, profesor, mos e të tash, ja tash jemi policin, profesor i muzikës i thun vetit kangëtar po, me ardh çika mu anku në polici se e ke rreh nxënësen, po ore more profesor, a është e vërtetë se e ke rreh nxënësen? A ta merr mendja që kom rreh unë? Po është, kjo ka ardhur anku në polici, zotni. Jo, jo, unë s'e kom rreh, po kjo e ka rreh vetë vetë veten. E pse kjo ka rreh veten? Se nuk mësojnë. Ah, e kur nuk rre, kur nuk mëson rreni. Rreni. Nga do të fëmin do të më rreh thu për thonë deti më shtot pik pik. Ja, ja, more. Ja. Samo. Me rreh pra. Ja, se nxënësat tonë pa i rreh ka pak me thu për zban. Jo mi rreh, po me mund t'ja kisha bo, jo ty se kanë këto edhe ti, po me mund t'ja kisha bo Noizyn mi mësu një javë ditë. Ai te po, se s'ka rreh profesor e ke rreh veten se nuk ke mësu, vetë ki faje. Unë jam e qartë njeri për muzikun, ta kalli njeri, shumë mirë knaj njeri. S'ke mësu, pa pa ky. Ti pe kallshe, do më thonë ti ku ke e oft. Op njeri. Ani që ku ki profesorin, që ku e ki mundësin, hajde prana shtu, nisja pytu tash, neshe ki muzikë, nisja pytu, kallzoj profesorit edhe mu, cila është simfonia e pestë e Beethovenit? Simfonia e pestë e Beethovenit është njeri do t'i kallim fitilat e llamës. Kjo është simfonia 4, e pesta është kjo konga mec, a dashni, dashni e vjetër. Kjo është. Për pak. Jo për pak, po për shumë. Po e di kam mirë shumë. Hajt për shembull një pyetje tjetër. Kur ki profesorin, pyetu, prej kahit e ka prejardhjen Beethoveni, kallzoj mësuesit. Beethoveni njeri pi mushtishtit. Me pas Beethoveni prejardhjen pi mushtishtit, Mozarti ku ka i Fushë Kosovës, pra, në qysh po thuti. Qysh pi mushtishtit, ku kini? O njeri, a din me qëta vesh një, e kum një qëtu Naim Abazin, kur ka thonë emision, krejt këngëtarët e mdhaj vin pi mushtishtit njeri. Oh. Oj, le marë dresën Naim Abazi ka pas fjalën për këngëtarët të Kosovës, po hek lagoj, për shka të ka rreh këty, hajt për shka të pas ka rreh. O njeri kurgjo, dole mu pyet me not, njeri. Ka po ba njeri, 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 100 herë më thonë njeri, njeri. Shkon ke fjalë kështu. Kurgjo njeri, trend është njeri. Shka është? Trend njeri, o. Po? Op njeri edhe kum dalë mu pyet për not njeri, edhe shumë mirë njeri, a kum knu dy hite njeri, kum kallë bile krejt klasa janë çu tu kcy njeri. A di farë atmosfere u bo? Ky maini. Ma, ma, mos mos kaj. Mos kaj, mos kire. Qysh vet ka qit me knu dhe të ka rreh, a? Op njeri. E, pa a ki ditë me knu, a ki kallë atmosfera, a knu në kongë të mira shka? Dy hite njeri kum knu, qysh s'kum knu? Jo, dy hite pra në boll ti. Hajt, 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 ngojnë profesori, po të nim të tona din me knu. Hajt, cilën kongë ki knu? Po shtu pra, në cilën kongë? Jo, njeri kam emocione këtë gjë edhe këta krejt këngëtarë janë. Hes pa ti sa grima emocione, mos më shërdoj, ndash me marr notën. Hajt. Profesorit, kqyr, hajt, nisja kongët. Kongën e para, po? Po. Vetëm ma po m'han, vetëm vetëm ma po m'han Unë jam shumë haj, shpia jeme s'ka tavan Vetëm ma po m'han, vetëm vetëm ma po m'han O dreq, o dreq, o dreq, shkon kjo kongë kështu, shkon kjo kongë kështu Hit njeri është, a e din çfarë seni i fort është krejt nëpër klaba janë tu e lëshu njeri Me po me konë hit e këndon mamuti Po kush? Po kush ka njeri mamuti nëpër klaba dhe ti më Mos ma i gore. Ne kongën, a ki edhe në kongë tjetër, cilën kongë ke pas? O, pe vajo u kon hit. He, cilën, hajt një, hajt. U, çka e kom bipt mirë, shumë dim me dridh, za shumë dim me dridh. U, çka e kom bipt mirë, shumë dim me dridh, zemër shumë dim me dridh. Dridhe! Mos e dridh! Jo, mos mos e dridh, dridh, të thonë. Shkon kjo kongë, kush e këndon këtë kongë? Uuu. Njeri, Qiljeta e knon, edhe kjo, a din çfarë hiti u kon njeri kur e ka bo me, me, me Geti, njeri me tingullin e trend. Shumë pa të dhez njeri, edhe nëpër klaba hala e lëshojnë njeri qët kongë. Qiljeta? Op. Qiljeta ka knu qit kongë edhe këtë ta kanu nesha? Op. E vallahi ky pasa fajt. Ja. Unë me pakon, Për Qiljetën, jo nesh, po pesë edhe pak të më dy. Jo, jo, jo. Jo, bëngëm. Mos më lazrë këto. Çka e këto kongë u të bo kështu? Me shku me kop librin, me mësu mirë, ato nuk të piskatas profesorët, ta shet notën e mirë, javën e ardhshme pytesh. Hec në shtëpi. Op njeri veç, Veç lof njeri me to, se kjo është danger njeri. Nuk u danger profesor, është hajti mos kider. Hec ti. Mos kider. Hec. Lof njeri me to, lof. Hajt, hajt, hajt. hajt. Hajt ishmi njeri. E hangsh. Hajt. Po ne Danger ta ka shtë ajo. Shka o danger? Profesor. A profesor është ta? Po, po vallahi janë trenu fëmijë. Veç në tjetrën anë. Pi për mos e ta? Po. Më. Vish pasha zotë ku ta kqysh n'anën tjetër. A di se po jo me kqyr pi qisaj ane, pi pi kësaj anës tjetër. Po. Ku ta kqysh nuk kanë faj shumë fëmija. Jo, dhe. Jo, Mahmut Ferati është këngëtori i parë në Kosovë se i ka bo disa këngëtarëve. Dis. Dis, di ke shkoj këngëtar. Qe ku është njeri i parë para 20 vjetëve, Shyrete Beluli thojke, oh, ti unë e vi mas teje, ti je e bukur, ti je ashtu, ti je kështu. Atë Shyrete ja kthej ti për mua je kështu, ti je kështu. Dis ti bon, pisha të heshët ja ka nis. Kam nijet se edhe i gabim e ka bon profesor, nashta ishalla jo, nashta është rrenë. Kam nis se ka hinë në klik të Baba Starsave. A është e vërteta? A ki bashkëpunu me Baba Stars ata? Jo, Si baba. Po ky baba ta Starsat për rreth. Po për rreth. Nashta i vjerova ma vonë. Ky është sikur Stivi, a di Visari, edhe ai tjetri Kozmani e shisha në atë kongën se hypin maje kulmit shtëpisë, kështu të nejt, knena deshte thon, Mahmut Ferati është shmek, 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 shmek. Tash ko ka bo dhe që kjo e ma za ma kesh. A bash me më thonë dikush, a do me ta falë krejt Prishtinën, a me po Mahmut Feratin tek nuk kongën e tunës, Tham, ja, Mahmut Ferati do me kënë ja. Për zotë për! Ja, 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 jo këtë kongën, jo këtë kongën, veç atë skenën kur shtrihet tuma. Veç po. Ja, ja. Po më doket, po më doket për shumë Mahmut Feratin i shtrim që shtu, e të rre sa të mund kamermanin, atë rre në i sa të rre në i sa të mund. A, për arsimtar, është për arsimtar do të më dhon dorën, do të më dhon dorën, se ishte pasamet pak. A ban, mos është e PDK-s kjo motra, po. deputete. A ka mundësi veç një pyetje? Unë. Seriozisht. Po, mos u kon edhe koha bisedimeve, tash edhe u kon koha e marrëveshjes me Serbinë. Deshta me ta bon një pyetje të lidhje bashkë me marrëveshje. Çfarë mendimi ka PDK-ja me silikonin? Sënë. E, kjo ke pyetje surprizë. Pyetje, po, ani, ani, s'ka lidhje, megjithatë. Tamam u përgatita me me të dhënë një përgjigje kështu me të vërtetë serioze, e më ndrove krejt komplet kontekstin. Jo, po s'po përdorin Këtë silikon relacion, ata, hasi ë, hala nuk u bo për silikon. Jo, Mitrovica, I po. nderuar aktor, Jo, Mitrovica, po. nuk e kena këtë relacion akoma, Partia Demokratike me, me silikon, s'kena ndërtu kësi Ja, ja, relacione. Qeveria ka punu, ja ha zemrën qeverisë teme unë për këtë punë, Zoti e bekoftë qeverinë, Zoti e bekoftë Kosovën, Zoti e bekoftë Mitrovicën. Do të mirë po. Hajde më sheka po. Hajde më. Problem. E kisha një pyetje tjetër.